Përshëndetje Joshë, dëshira të bëja një denoncim në lidhje me këtë faqe SPP Albania, e cila gjeneron produkte kozmetike ose produkte të ndryshme online nga Dr. Melikson. Këto janë produkte të cilat unë kam bërë porosi, janë peeling shot, të cilat thuhet se heqin pikat e zeza dhe pastrojnë poret e bardha të lëkurës, por që nuk ka asnjë lloj efekti. Këtu janë bisedat me faqen. Të dyja kushtojnë, black rice dhe white rice kushtojnë 70.000 lek. Po të shohësh, e kam pyetur vazhdimisht se si përdoren, si janë, a ka dobi, dhe më thot që ofrojmë kthime të pagesës mbrapsht nëse nuk shikon rezultatet që në përdorim pash. Madje i kam thënë se nuk funksionon, e kam marrë porosin dhe nuk shoh asnjë ndryshim, dhe thot mund të më dërgosh një video se si e keni përdorur, ja kam shpjeguar si e kam përdorur, madje është testuar dy herë në të njëjtën pjesë, pra pa e testuar fare në fytyrë, ku janë pikat e zeza dhe ku janë poret e hapura, e kam testuar në dorë dhe po të shohësh video, po këtu do të bëhet copa copa. Ta shohësh, shiko, bëhet për herë të parë. Pra nuk ka asnjë lloj efekti, është thjesht produkti që bëhet copa.